E vërteta absolute, pamundësia e një objekti hetimi, nga Leonard Feisi. Shqiptarët mendojnë se ja hodhën pandemisë. Maskat i vërtitën në koshin e mbeturinave dhe alkoolin që kishin marrë me shumicë për të larë duart, e holluan me ujë e nisën tapin në vend të vodkës. Asnjë mall i dobishëm me vlera nuk duhet të shkojë dëm në fakt. Nga ana tjetër, shqiptarët janë shtrirë për të shëllyer nëpër plazhe, sepse edhe rrezet diellore ultraviolet nuk duhet të shkojnë kot. Po t'i lyesh shpatullat dhe me ca vaj ulliri të pastagjenuar në vend të vajit elegant të karrotës të presuar në bidon me stamp fabrike, akoma më mirë se lëkura me rrushqyesin bazik bashkë me rrezet kancerogjene. Por bashkë me plazhin nisi dhe avazi i përvitshëm. Jo u rritën çmimet, jo s'ka ujë për t'u larë. Jo po, s'ka as drita. Lëre, lëre, plazhi thënçin. Mirë po nga ana tjetër, ka ca të tjerë që thonë se çmimet jo që s'janë rritur, por madje janë ulur. Ujë ka sa të duash, energji elektrike nuk mungon as një sekond për be. Po në shqiptarësh mo. Tani mo edhe çështja e pushimeve në plazh klasifikohet tek teoritë konspirative. Rëndësishme është që frika u tremb dhe shqiptarët nisën të bëjnë jetën e tyre të zakonshme me gërnetë dajre dhe me dorovitje të orkestrës në dasma ku dhëndri me nusen bëhen te lev duke kërcyer rreth zjarrit dhe tymit që nxjerr shamia e beqarit. Jeta është kthyer në normalitet. Ndaj nuk duhet me harrua me ndez një qiri aty te kisha e Shëmprokopit. Madje, aq e zakonshme situata këto ditë Behari, saqë ca shoqata periferike nisën të rrokullisin tenxheret ashtu si trimi gurët nga mali. Ata e filluan me denoncimin për rrahjen e anëtarëve nga grupimet e kundërshtarëve, e po kërkojnë të drejtat e tyre, dy herë më tepër nga sa parashikon liqi. Do me thënë, birinxhi. Kjo është jeta e vërtet. Ajo që na e pengoi pandemia për mbi 18 muaj. Tani duam t'i nxjerrim zinë, se 18 muaj apo 540 ditë nuk kemi pse ja falim shejtanit. Ja, vate edhe kjo punë. Mirë po ne kemi mësuar që në kohën e xhaxhit se po fjetën bidafin e hëngre. Ndaj vigjilencë do të thotë ta mbash një sy hapur edhe kur je duke bërë gjumin e tretë, pasi e ke shkundur një shishe me raki koçimare të pa filtruar nga asnjë kantinë. Se armiku na vjen ande nga se pret. E me gjithë se në ditët e para të lumturisë, nuk të lë të gëzohesh deri në fund. Qen t'u lëshuan. Kështu që doli një ekspert, na lajmëroi me dorë në zemër, që në fillim të verës, që të mos hallakatemi shumë, se ande nga vjeshta nuk do të jetë kaq sallore. Se virusi na është ngatruar me ca të tjerë, është shpifur me një mutacion që me gjasa do të bëj kërtin. Ruaj në Zot. Po sikur e mbyllim këtë kapitull? Apo hap mbyll rubinetin. Njëherë alfa, njëherë delta. Ja, përsëri ram në hullitë e teorive të konspiracionit. Tani, teoritë e reja konspirative nuk kanë më në qendër sulmin dhe zhdukjen e racës njerëzore përmes vaksinave dhe cipave në lëkurë. Tani, ka dalë një tjetër teori. Vaksina dhe vetë virusi janë në të mirë të njerëzimit. Do me thënë trupit të njerëzit, po jepet një antidot, pikërisht sepse teknologjia që po ecën përpara me shpejtësinë e raketës do të emetojë energji dhe rrezatime të shumta për të cilat trupi i njerëzit nuk është i përgatitur të përballojë. Ndaj, një virus dhe një antivirus e përgatisin trupin. Tani, luftë është kjo. Do ketë edhe viktima. Kush është i fortë do mbijetojë. Të tjerët, aha. Kësaj i thon, lumë si ata që ikën, se bën vakinë e të tjerët do të shohim qamet me sy. Për analogji, është marr rasti 100 viteve më parë kur shpërtheu virusi H1N1 i ashtuquajtur i gripit spanjoll. Edhe në atë kohë, u përdorën për herë të parë masivisht valët elektromagnetike apo valët e radios. Valët e radios janë valë elektromagnetike me frekuencë midis 30 Hz dhe 300 GHz. Shkencërisht, thuhet se ato gjenerohen nga një pajisje elektronike e quajtur transmetues, i lidhur me një antenë që rrezaton valët, etj, etj. Ndërsa teoritë e konspiracionit tonë se në vitin 1918-1920, kohë kur gripi spanjoll shkaktoi aq të vdekur sa numrin e tyre nuk e mbajtishin askush, trupi i njerëzit ishte i pastërvitur të përballonte një sasi të tillë goditjesh elektromagnetike. Pra, si 100 vite më parë, si 100 vite më pas, shkaktari i vdekjeve pandemike nuk na qenë ka thjesht virusi, por teknologjia e avancuar. Dhe këtë herë, sebepi është bërë sistemi 5G, i cili ka kohë që kërkon të shtrihet në botë, por që ende ka qenë pjesë e parcelave eksperimentale. Këtë besosh. Alarmi se në vjesht apo më shpejt akoma, që në të dalë të verës, pandemia, e cila po ngordh, do ta bëj edhe një sulm të fundit, nuk është pa gjë. Mund të kishim ngritur 1001 pyetje rreth të gjitha këtyre që sapo shkruam, dhe sërish nuk do merrnim përgjigje, përveç disa sqarimeve periferike, sepse në fakt, e vërteta është kthyer në një lloj fjalësh, se ajo çka është e bardhë për një njerëz, është e zezë për dikë tjetër dhe anasjelltas. Ndaj, e vërteta absolute nuk do të jetë kurrë një objekt hetimi dhe as gjykimi, sepse ajo ekziston duke mos ekzistuar.